Mirëmëngjes, jemi rikthyer në studio dhe tani siç kemi dy Omar dhe do ju çojmë në Itali. Patjetër. Sepse na pret Miranda Leshaj. Miranda, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Mëngjesi, mëngjesi. Vajde energjia. Energjia më sa. Vazhdet një rigjë shumë keq. Asa keq. Dhe më tha që nuk është njëri mëngjesi, po si mundet një person që është i përmarrëse, ka dhe dy biznese, mjaftë. Se di kur e mbyll ajo picerinë. Të suksesshme. Zgjohet bon. Nuk na dëgjon. Miranda nuk na dëgjon, ë? Jo, por deri sa nuk reagon. Ose pra, bën sigur, por nuk ka zbesoj se ka interes. Nuk jeni dëgjoj. Po sigurt të heqësh kufjet. Po ku si ta kuptoj? Provoj të heku. Si ta kuptoj që duhet të heqë kufjet kur s'na dëgjon? E kuptoj që duhet të heqë kufjet. Nga pastaj vajzat me njëra tjetrës kanë ca kode që. O, kuptova. O. Nuk e di atë. Kto modernizime. Po ju jeni akoma me këto kufjet kështu. Si DJ. Unë nuk përdor kufje. Kur? Unë vazhdoj të kem të ndjek këshillën e kolegut që po përdor kufje të shurdhosh. E? Ti bëm një prezantim të shkurtër Mirandës. Miranda është e momenti që duhet ta mbaj me fjalë. Është emigruar në Itali përpara shumë vitesh. Mos thuaj si fjalë, ta shohim sa do të torturohet. Ka një histori sa të dimshme, po dhe kaq të bukur. Ja ka dalë që të ndërtoi dy sipërmarrje mjaft të sukseshme. Fjalia tret baro skenari, koleg. Gjithashtu një biznes të suksesshëm që nuk e ka ngritur vetë, por së bashku me bashortin e saj. Në rrjetet sociale, Miranda gjykohet shumë. Përveç faktit se rekord, le të ndalemi këtu atëherë. Jo, mos po, s'po ndalemi këtu. Miranda, si thash, është mjaft e njohur në TikTok, në Instagram. Dhe dyta, pse me njerëz? Para gjykon, njerëzit nuk e di pse merren me një person që ka. Nuk janë tut pranë, pse përflet. Ka, po a shpjegoj pak a shumë që dhe ju. A ke lënë Miranda shumë? Patjetër që po, do na i tregoj pas pak, nëse na dëgjon. Do na bashkohet patjetër. Dhe po thoja që Miranda, si emocione tani? Jo, s'kam fare, ndihem shumë mirë, si po ju dukem. Edhe 2-3 raste kështu dhe e kap atë, s'ke nevojë të mbash dietë. Po, pra, po, pra, po. Atë koleg, po thuaj që Miranda është shumë e njohur në TikTok, në Facebook, në Instagram, po më dalë të përgjigj. E kuptova. Dhe duke qenë se ka një martesë të lumtur, një biznes mjaft të suksesshëm, njerëzit kanë tendencën që të gjykojnë. Miranda mbasi gjykojnë se e kanë zili, është një vajzë shumë simpatike. Okej. Nuk duket fare që është mami dhe ka një vajzë. Pse nga dukesh je mami? Po mbase nga mënyra se si vishesh, nga mënyra se ne të dy që kemi fëmijë, që jemi babi. Ju dukeni që jeni babi. Po ne nga dukemi? Nga pamja. Nga pamja kolegut. Miranda me bashortin e saj krijoi një çift të mrekullueshëm, dhe nuk e di pse njerëzit i thonë që a mund të bëjmë një pyetje Mirandës? Patjetër. Të thjesht fare. Ku e bën plazhin? E bën në Shëngjin? Në Shëngjin, po. Por dhe në bregdetet e Italisë. Pa drepio, kush është aty afër? Shoqi. I shoqi. Zotria. Është bashkëshorti i saj. Miranda na dëgjon? Kot për ta provu. Jo, Miranda ndoshta nuk është akoma, po bëhet gati. Ne janë gjëra që ndodhe se ne kemi thënë jemi gjatë gjithë kohës live, ëh, janë gjëra që tepër trendit. Po pra po. Dhe nuk e di pse para gjykohe, njerëzit thonë që ka një diferencë të madhe moshe, por jo sa vite i jepni diferencë. Do të bësh tash e them tani, domethënë nuk e di domethënë. Sa vite i jepni ti? Ka kjo. Domethënë zotria ato i kanë më i ri se kolegu, domethënë dhe më i mbajtur, qofse është. Kanë vetëm pak vite diferencë, por njerëzit si tash kanë tendencën që të gjykojnë çfarë shohin. Po njerëzit nga që nuk kanë jetën e vet, jetojnë jetën e të tjerëve. Lërini më ata. Ata familje janë, fëmijët i kanë, biznesi biznes. Duan njëri tjetrin. Shoj momente nga ceremonia e di që ti mund bësh një komentatore e shkëlqyer futbolli. Futbolli ose s'mar vesh. Madje edhe kur vjen zoti Blinken ditën e premte? Po. Edhe për zotin Blinken madje. Mund ta komentosh. Domethënë është momenti kur ne e presim për shembull që ai të vinë selinë e qeverisë dhe është rruga bosh, po duhet të themi në një gjë. Nuk ke parasysh gjë këtë. Ne ftuam programin e mëngjesit. Po, e kuptova. Nuk na tha as po as jo. A na e ka lënë kështu? I gare pjesë. Jo, jo, koleg, mos më qaj. Kokën, kokën, kokën. Kokën, koleg. Por, e shikoni që është një zonjë të bakë. Miranda, të kemi. Na të dëgjoni një gjë shumë mirë. Ah, mirë, Miranda, fantastike. Po nuk ju shof, nuk ju shof. Jo, këto ka pak rëndësi të shohim ne ty, prandaj këtu do ta nisim dhe bisedën ku e bëni plazhin, Miranda, që ta dim. Ku bëj plazhin, unë?
Po, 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 sepse pam disa foto në plajë edhe kështu që duam të informojmë. Toskana, Toskana. Toskana, mos, që nga larg, që nga larg. Toskana, të Shqipëri, në Shqipëri vi shumë rrallë, kështu si. Ama, kam parë që kur vjen, zdjet të shkosh në plajën e Shëngjinit. Po, aty kam vend banimin, në aty afër. Rianda, mbase në Shqipëri nuk është të dilë shumë koha të virës, për shkak se ti ke dhe dy biznese mjaft të sukseshme në qytetin ku ti jeton. Po, po, po. Dhe pinca në fakt, kur kam shkuar në Itali, nuk është se kam ngrënë shpesh, por që ke bërë që pincat të jenë... Pinca është diçka e kohëve të fundit, është një... është tendenca vitesh fundit, këto 5 vitet e fundit, 6 vitet e fundit. Që ka të bëjë me siguri me lojnë e mjellit, apo jo, dhe më thënë... Janë impasti është nëryshe, mënyrë se si punohet brumi është nëryshe. Po, a ishte pinca karakteristike për Romën? Dhe jo për Piemonte. Po, unë kam burin roman, pra ne. A, ke burin roman, pra ndaj, keni si e pincat në Piemonte. Jam ninërët, jena ninërët partë si bëjmë pincat këtu. Në qëfar vëndit, lutem? Kunjo, provinqët i Kunjo. A, Kunjo. Një fantastike, dhe mën, kam përshtyrë dhe të ketë sukses të jashtëzakonshëm, dhe isa keni hapur dy struktura, dhe mën, kam ma merë mëndja që duhet jetë plot, vetëm se duhet lodhen i shumë. Kur njëri ju punon fort, ka qartë se që dhe me bon këtë jetë, i jaden, po a shumë shumë e lollshme. Miranda, mos, bëj kohë se unë kam parë komente që ti nuk ki ke fituar vetë këta, ke marë bashortin tëndë për para. Absolutisht, kur kam njoftë në bërën tëmë, gojem ka qanë dirigen, jena njoftë në punë, punosh në përfjallitë në adzien, që si nuk ka lidhje. Qa kina bëjë, kina bëjë bashkë. Dirigent do thotë drejtor. Se në malë për dirigent orkestrë. Dirigent në të kodë bëjë, drejtor. Këj në të kodë ka posë punu në first për mërkate, edhe ka posë shëtit në Italinë. Në gjëlloje punë të vendit, ka posë shku për hapit të reja për të zhanësh. Në vendin ku jeto shka unë, ku punor shka unë, do të vite një dirigent për e Romët, e lësë që e lëgurë e nësë kërë të dhe kuburë shumë. Tani, këtë tani dhe bërë që këtë asetë e me, si për këtë punë jemi, dhe më përëdaj që e në kërë më përë në listë. Këllë i gjendi prej Rome, që ka pamele pa drepios, si të bërë ty për shtypje, ishte ti pa autoritar, apo ti the aha? Jo, musë më bani për shtypje heqë. Ma më gjithë mende ke? Po, ishte e kundër ta. Kërë e pashë për herë parë, ishte dita parë se kisha me hapë në atë supermarket, unë e shofë këtë si më shifte për i largë, dhe unë kujtoha se ashtë reprezentante. Reprezentante janë këto reprezentante që bjen problemet, nuk e disi quhen shifte. Përfajsusit janë këta. Përfajsusit, më falë, unë të zvajzën e kapës, thamë, po pëse ka ardhë këtë para hapjes, prezentusi. Më thot, nuk ashtë prezentusi, sot po ashtë të dirigent si ka ardhë për i Romet. Ma vonë, nuk ishte prezentu, si për ishte dirigenti. Ishte dirigenti, pra. Ishte shefi mafë. Ma vonë, ma si më pavë 2-3 orë kështu për i largë mua frumëm një mu, kështu bani gentili, burën e sielëshë. Oke. Kështu si... Nuk ashtë se më bani për shtypje. Kur të afrua për të ndymu, ti nuk e varë fare, u të regove një vajzë shqiptare me namus, të më? Unë përgjithsi nuk jo varë njerëzve, në atë kohë nuk ashtë... Nuk është se ti kishe sytë atje, ti kishe halë në përnë stafë. Nuk është se ti isha të kërku, ishëm në hasë, ishëm e lohën dhe në zemër, nuk isha të kërku asë i lidhje. Alë kështë si ditën tjetër, erë prapë ky, edhe prapë se prapë nuk më rritë shumë afer, mënyrat e veta së kështë i co papull, nuk e rrën kuj afer, edhe nuk e di e kishtë për ti kuj, ka ora 11 do t'ikte, se e bani punë në vetë. Edhe mësot, sa vjeq je? Unë atë kohë isha 28 vjeq, bashkë 29, i tham ba 29, përso të këtë, sa vjeq je ti? I tham sot shumë me malë se ti. Hatë në regullë, tham edhe më lenat biletën e... Kartë vizit. Bra, o mësot, po t'la këtë sot, për dit linje, bajurimet. Unë e marrat biletën e fusë në qanë, mas i javet, ndroj qante, kur më del bileta marrë ku mikoni. Ha, tham t'ish heli su në Facebook t'jën. I heli su në Facebook, më duke të shësirëm i varëfër si gjënaf, këto Facebookët e lohmen atë kohë me dy like-si, për o tham që nga rëbë zotit. Ty të bëri përshtypje se ishte cop-cop. Më bëri përshtypje se ishte rëbë thjesht. Po. Edhe i që i ftesin, këj mas 30 sekondash, më shkruun.
edhe ma të shkrujt me pik në gjesit e dirë sot si në ndama. Pas ka qenë e shkruar me këtë. Pra, kjo tregon që kur të kanë dimu aty të punë të supermarketit, a i ka qenë, atit i ka ardhë një, kështu, si e quaj me kolpo di fulmine. Po, pra, po. Po, këtë minimë e si intersekti sa dhe isha plët me vajzë, se në aty isha 20 vajzë, apo nuk e di sepse. Po, falë tani, 20 vajzë, apo janë 20 vajzë italiane, 19 italiane dhe një shqiptarë, dhe më thënë. Vetëm unë isha shqiptarë. Dhe më me të pa sytë, me të pa buzët, me të pa karakterin, dhe më thënë, e gjitha. Karakteri duat të ndalën pak, se duke shi një karakter shumë i fort, duke shi kur nuk i qasë fort tjerët. Pse kjo? Pse ndosë kjo këtë? Unë faktikisht kjo është për shtypja si jatë, se në vërtet jam i zemër pull, edhe kush më njeh tallet shumë me mu, po, ku dion, për frikë si mos më ngel kesh, për frikë si rrimunohem të rrim punë teme, edhe ve këtë kuarat, se si jam rëbi forë, se nuk jam ashe forë sa duke. Nuk e ka ashe forë sa duke, ashe. Po, le të kemi pas në kohë, si i këti drejt Italisë? Në të farë moshe ke qënë? Unë kam marrë në Itali, para 20 vjetëve, 19 vjeqë. Të shbam 39 vjeqë. I ke vetëm? E jo, kam pasi i lidhje 12 vjeqare. Kam pasar të ishi i fijumi në të ko. Dhe paletra. Me vizë gjermane. Me vizë gjermane, vërën si sët. Unë kam nejtë shumë vite paletra. Kam nejtë 5 vite paletra. Por nuk është të kanë qanë shumë bukra të vitet e para të mija. Edhe unë sëtë kur shohë njërëzit si ngurrojnë i marrë në Italië, thamë o zëtë, po pse. Avash, avash, mas 5 vitëve kam bo letra, kam punu për herë dhe pa letra, kam bo 2 punë, edhe në të kohë si s'kisha letra, punosha shumë. Andra e me ka qanë me hapë gjithmonë i aktivitet temin, po isha ma shumë fokusu me të bari, se mu dukte pak ma i tjesht me gjestit. Kur kam njoftë të Markun, unë kam qanë të bo tona letra për me hapë i barë, faktikisht, se njërëzit tojnë e ka marrë për leke, s'ka lidhë leku. Po, ky ishte kunër, se ky thot, bari nuk tjep, nuk prodhon lek. Edhe hapëm më restorantin, që si, fillin të mija nuk kanë qanë kletas, si kur të tonë shqiptarët. Po, ju hapët restorantin duke futur vetë në guzhin, apo... Unë kam punu për herë restoracion, që ishte jam në Itali, dhe kam pas basallën për herë. Kur kam hapë restorantin e parë, unë kisha vajzën shumë dhogël, kisha vajzën 4 mujshë, edhe restoranti ishte shumë i malë, ishte një 250 venç. E kam pas hapë në Romë, restorantin e parë. Kishte nevoj guzhina për i rëbë, si kishte tamë, si kishte domarë, edhe se kishën 5 vetë në guzhinë. Në fund të javë, si ishën katastrofë, si ishte shumë njëri. E unë më duke të vetja shumë e vogël, për i zhjo asë të malë dhe sa kisha, se në atë kohë burë ishte halo, dirigent, nuk në të halo me mu. Duhet të hyrë në guzhin e në gjedi kanë për salën. Këmë thot jo, thot se mlojmë një problem e hapë mi tjetër. Thamë jo, të mloj guzhin e në salën shofim. Edhe unë hyrë në guzhin, faktikisht jo si ishte pasion jem, hyrë në guzhin pri halit. Edhe përfunohë si u bo pasion jem. Se të shi unë hyrë në guzhin edhe njëhem robi maj lumë të rikësaj botët. Të shi ka 8 vjetë si jam unë jam guzhin. Nuk e di sa vjetë ke kje në guzhin, po unë tani, unë rezik do vinë në Kunjo. Vetëm me provua të pincën. Nuk jam në një tifozi pincës në përgjithsi, por e pincën... A na qënë me post prioritare, apo së zvjene kërë? Nuk vjene, me pashë mund të qënë mirë. Ju premtoj, se po erë si vjetë Shqipëri, ju dje. Jo, po erë dhe këtë vitë në Shqipëri, do vishte guzhina jone dhe të bëjmë pincën këtu nga fërë një fund, të bëjmë me zonë Florenca. Vetëm nga duhet i ditë për para e zik me zonë Brumit. Me pjesën e pizë për jalam burit, kërse mu më lenja velcinat. Mirë, edhe o velcinat nuk kemi kunder. Aspak, si të mos ti që hëngë në tikë në gjesit sot. Por, Miranda, mendoj që familje së bashorti tëndë, ja ke marrë zemër negatime, a? Ate janë shumë zëtë bëjmë hëngër tëndë. Vihra e ma është në guzhin një njëri fantastik. Mëndësish kur i ku ato pak herë si i ku në rome marrë telefon, a nësot që dhe me të bëmë hëngër. Ate janë shumë njërë bëmë hëngër. Ata italianë, nuk është se e kanë pjesë të jetës tyre të përdiqme. Italianë, në pak zhënat njërës i kanë, kjo anë guzhinë, sa shumë e avancume.
Po, pra, po, po, jo, po, dihet që në Itali, domthon, edhe mamat në përgjithësi kur kur rrugullojnë fëmijët e tyre ose kur ata fillojnë bashkëtojnë, këtu interesohet. A din me gatua, po, jo, domthon. Kjo është gjë kryesore, domthon. Por Miranda ka kunat një personalitet që është mjaft e famshme në Itali. Dhe si mundet që nuk e ke shëndoshur akoma Milena Mikonin për që ruan ato linjat e holla? Milena nuk e shoh si personazh, Mili për mua është halla vajzë teme, kështu si kur i ke familjar nuk të bëjnë përshtypje pozita si kanë. Këto janë shumë të bukur tanë, këto unë kam vjehren si ashtë 80 vjeç, edhe shumë të bukur. Me ta mane, kam në Instagram në e vjehren. Këto janë kështu, ashtë fizionomia të në dobt, gjatë, dë bukur, së të bësiel. Ja, i kanë shumë bukur edhe prengë, faktikisht. Po, duket, duket. Milena është e njohur, për ne që ndjekim serialet italiane, për shembull ne kam parë Don Matteo, Un posto al sole. Unë nuk e kam pasur njohur. Nuk e ke pasur njohur. Nuk e ke pasur kohë me komisari Rex ka luajtur. Komisari Rex fillim fare. Po, po, po. Domethënë ka gati 30 vjet në sken, 27-8 vjet po. Po, dhe në për emision, është gjithmonë e pranishme, intervista, gjëra domethënë. Është vërtet e njohur, vërtet e njohur. Është shumë e njohur, por ka qenë Grande Fratello VIP. Po, vjet. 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 E kam ndjekur edhe unë, a? Mirë, mirë, dakor, po ti ndjek disa programe që ne si ndjekim. Ju të dyja si e keni marrëdhënien sot? E ke kunat apo kudit? Jo, ja, nuk ashtë ashtë që e me ngusht, marrë Milin kur kam lejt problem, që s'marrë për si kërkan kur kam probleme, po nuk kam asilo, ja ka li shumë njërë me ta. A shumë rëbithisht. A shumë e ta më shumë rëbithisht. Ashtë dhe shumë simpatikë, do të parmojmë. A shumë rëbithisht. Jo, kështu, për çështje bukurie nuk kemi keq tek kjo lloj shtëpie, domethënë se kemi një zonë e shtëpisë që me të vërtetë të merret me kuzhinën, po shitarja jonë është shumë e bukur. Është pika yllit, domethënë, me thënë ato që është. Edhe është kunata ime shumë e bukur. Është më bukur ta shohish original se ta shohish mund. Po, po. Miranda, në jetë ti ke kaluar shumë sprova që kur kemi folur bashkë nuk është se kishe dëshirë shumë ti flisje, por duket sikur gjithë forcën e ke gjetur tek vajza jote. Absolutisht, unë thamë për herë, do të thamë gjithmonë mua li që më ka pështu jetën. Edhe që mos marrë në qamë pikë. Jo, nuk do të bëhet të qash, as pak. Unë do të themë të me fjallë të pakta. Miranda në një harë kohor të shkurtër ka umbur babajnë, nënën dhe vëllajnë, dhe gjithë forcën e saj e ka tek vajza që është kopja jote. Jo, në gjason tjati. Jo, jo, në gjanë ty, në gjanë ty. Jo, jo, tjatit. Ali që gjatë tjatin ka vetën në gjyrat e mija edhe sytë e mi. Se për ti për tjera është rëzirët si jati. Karakterin si e ka? Në gjanë nga në shqiptarë? Gjithë do thotë është drejt për drejt, e vendosur, e ndanë shapin nga shëkjeri. Absolutisht, që ti thotë e kruti vogël, do të bojë së zban. Po me shqipen, me gjuhën, i fletë në qikë? Ndo. E kjo është dhe matë. Pa qofu. Unë këtu ashtë fajen, edhe njëhem shumë me fajk të kjo pjesa Shqipës, po nga që unë e kam rrit ali që në fund me veti, mu dukte si kur të flasë me burrin, se së më kuptote, edhe nuk i kam folë kur Shqipët, asë doktorim, sot e foli Shqipët, se të mësën dy gjuha, nuk i kam folë Shqipët, ali që nuk ditë asë e fjallë Shqipët. Nga që se edhe unë nuk kam pas njërës të mi ta ofër, mi folë Shqipët, të këshon nuk folë Shqipët ali që. Shpërsoj si ditë, ali që të mësoj Shqipët. Mi jeta, nuk është vonë që ta... Po jo, ashtë e vogël. Faktikisht, unë kam marrë dhe shumë pak në Shqipëri. Italisht, 7 vite parë në Shqipëri, nuk ashtë e ka atë kontaktin me Shqipërin. Po ajo thot për herë se mamën e kam shqiptare, i pëlqen mërësish për mënin të folë Shqipët. E baj me një gjuhë shumë këngë Shqipët, sidomos në makinë se në arrimë shumë shpesh makinë bashkë. Po Shqipën nuk e fletë. Shpërsoj si ditë ta mësoj me ta manë. Ashtë në andrët e mija. Besoj se po, do bësh një punë të mrekullueshme me të. Miranda, për ne ishte kënaqësi shumë që të... Jo, vetëm i pyetje kam unë në fund fare. Po. Ose nuk e kam për Miranda, po e kam shumë përgjithësi si konsiderat. Pse njerëzit duhet t'japin mend tek jeta e... Nuk e di, dhe këtu duhet ndalësha në mbyllin, fakt. Se duhet me komentu, se këtë se marrë vesh, dëmën. Të e gjerë një pjesë nga jeta e vetë, dhe më thonë dhe të kam njërë... E ka zgjedhur që të tregoj vetëm pjesën e saj më të bukur, më të lumtur. Dhe nuk e di pse njerëzit kanë tendencën të ofendojnë, të gjykojnë dhe t'japin disa komente që për mendimin tim janë të pavlera. Janë pinsa nga natyra. Kur mostrohesh në rrjetet sociale, sidomos kur i banë publike,
ashtë sikur t'i hapish dikujt derën e shtëpisë, thua zhbyrë, mban çat dush, edhe jep drejt në atij tjetrin, o të kritikoj, o të jesh simpatik, nuk e di. Un ka raste si njerëzit ndojnë shumë mall pamjoftë, ka raste si sulmojnë, se kujtojnë se burri jam ashtu. Nëse ke një mendim të keq për dikë, mos e shpreh, ik ta kalon në profilin dikujt tjetër. Burri jam ka 30 vjet më shumë se unë, burri kena 10 vjet diferencë, as i vit më pak, as i vit më shumë. Unë nuk është se kam marrë për lekë. Se duhet me sa diferencë kam, dhe për puna ju ishë. Problemi i shqiptarëve, si mos TikTok është mosha burë, të së në kam marrë për lekë, unë s'kam përvoj për lekë. Kam pas nevoj për lekë të kuja, se kam punu të në kohen, as nuk dy në kategorinë e grave. Dhe 2 metorë në ditë dhe këta të regojnë lekët, e qartë. Këtë dionë sepse ashtë kjo mania e shqiptarit me sulmu tjetërin, me ullë tjetërin, mi dhanë men tjetërit, edhe në që se ka jetë në vetë cop-cop, jera të bëmë këshona, nuk e di sepse. Edhe kjo është pjesa si unë rrej ma shumë të shqiptarë. Vetëm shqiptarë apo dhe italian në komente? Jo, në Itali nuk është për fenomen ka që malë. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Më të bëjnë thashe theme me njëri tjetër, po nuk para të shprejnë. Thashe theme banë gjithë të qenje njërzore, po jo në këto nivele. Po nuk para të shprejnë, këshu dhe më në mënyrë. Ja, këshu jo, me të sulmu njërzit këshu këtë jo. Pra ndaj dhe ne... Po e zëvëndsojmë Shqiprin me italian dhe italin po e mbushim me shqiptarë, sepse na... Ti balancojmë. Po nuk është se më vret opinioni ose menimi i tjetërit, më vret menimi dikuj si mjek, po jo dikuj si mjek, kështu si përshë. Po mirë, më së vrit më dhe. Mirë Miranda, faleminderit shumë, përqafojmë, shumë të fala nga shpia. Gjithë mjë dhe... Faleminderit për ju është ditë martë. Presim studio, më saro. Të bëjmë pinca. Edhe saluta, po erda, ju premtoj se... Salutë të ti, po erda kësa e verë, ju premtoj se vjetë. Gjithë mira dhe dashur, gjithë mira. Faleminderit, punë të marë, gjithë marë. Tani, do flasim për një makinë speciale. Mehmetin. Mehmetin, po, e kemi dhe shumë shkur do këthemi në studio për të njësur bisedë me ta. Okej. Okay.